Une, me shoqën ti me flutra gjara, shpesh e kemi marrë dhe kemi dërgu do një drejk apo shëtitje në për Kosovë, edhe njëherë shkuam në Brnic për drejk. Dhe kur e kalum atë tunelin, është një tunel në kthes, e kalum kthesën dhe hasëm në një grup fëmish që luanin me top. Edhe pse ajo thonte më kanë haru njerëz, edhe tash unë nga dalsova veturën, sepse unë e vozitësha veturën, nga dalsova dhe fëmit po thëtë, ua, Nexhmie pagarusha, Nexhmie pagarusha. Edhe si unë e jom dalë, unë e pitëm Nexhmie, apo e she, fëmit e vegjël po të njofin. A din qka do me thanë ajo? Do me thanë që printe ti, ose gjyshrit edhe gjyshet, kanë tregu për ty, edhe thash plus fotografin ta kanë pa edhe të njoftën në veturë. Mm-hmm.